Luiz. Machen du le Strüse? Hi. Hi, sonra. Jo, duhet ti dalësh ti ti blesh. Më doni bi jo vetëm. Në cilën javë të shtatë zanis je? Ato i këtë javë është, ma. Qa, ma? I këtë javë është. I shtatë zonë, këtë javë. Ama, ama së filma. Luiz, më hajnë du lështrydhëm. Hajnë. Hajnë, sërgjë? Jo, duhet ti, dalësht ti ti blesh. Më doni bi jo vetëm. Në cilën javë të shtatë zanis je? Edhe i këtë javë është, ma. Qa, ma? I këtë javë është. I shtatë zonë, edhe këtë javë. Ama, ama së filmarë.